Ne pam elementët kryesore të disa prej grupeve kryesore në tabelën e sistemit periodik, pam prirjen e tyre brenda grupit. Por le të shikojmë se si ndryshojnë vetit e elementeve brenda së njëjtës period, kur kalojmë nga e majta në të djathtë të periodës. Kemi marrë si shembull, si përfaqësues, elementët e periodës së tretë, duke filluar me grupin e parë A përfaqësues i të cilit është natriumi, magnezi i grupit të dyta dhe me radh alumin, silic, fosfor, squfur, klor dhe argon. Atëherë, çfarë tendence vihet re? Duke ju referuar numrit të grupeve A, që është i barabartë me numrin e elektroneve valentore, ne vëmë re se me rritjen e numrit të grupit, pra kemi dhe rritje të numrit të elektroneve valentore. Përkatësisht, natriumi, një elektron valentor, magnezi, 2 alumini, 3, e me radhë deri tek argoni 8 elektrone valentore. Atëherë, duke ju referuar numrit e elektroneve valentore dhe duke ditur mënyrën e shpërndarjes së elektroneve në shtresa elektronike, kemi paraqitur diagramën vetëm për shtresën e jashtme elektronike. Atëherë, në shtresën e jashtme natriumi ka vetëm 1 elektron. Magnezi ka 2 elektrone. Ku, duke ju referuar rregullit të shpërndarjes së elektroneve, këto 2 elektrone janë 2 elektrone teke. Alumini, 3 elektrone në shtresën e jashtme, 3 elektrone teke. Silici, 4, fosfori, 5 elektrone, nga të cilët 1 çift elektronik dhe 3 elektrone teke. Squfuri, 2 çifte elektronike dhe 2 elektrone teke. Klori, 3 çifte elektronike dhe 1 elektron tek. Argoni, 4 çifte elektronike. Duke ju referuar kësaj shpërndarje të elektroneve valentore, ne mund të gjykojmë se si ndryshon valenca minimale dhe valenca maksimale. Valenca maksimale është e barabartë me numrin e elektroneve valentore, dhe me qënë se numri i elektroneve valentore vjen duke u rritur nga grupi i parë deri në grupin e 8A, ne themi që valenca maksimale vjen vetëm duke u rritur, po në lidhje me valencën minimale. Në lidhje me valencën minimale, duke gjykuar në bazë të numrit elektroneve teke që ndodhen në shtresën e jashtme, themi që valenca minimale vjen duke u rritur deri sa arrim tek silici. 1 valent natriumi, 2 valent magnezi, 3 valent alumini, dhe më pas kemi një rënje të valencës. 3 valent, 3 valencë është valenca minimale e fosforit, 2 e squfurit, klori 1, dhe duhet të theksojmë që gazet e plogët e kanë valencën 0, sepse nuk krijojnë lidhje kimike për shkak të plogështisë së tyre. Në lidhje me pikat e shkrirjes, vjet re që duke kaluar nga e majta në të djathtë të periodës, kur kalojmë nga fillimi i periodës, nga natriumi, dhe deri në mesin e periodës, që është silici, pikat e shkrirjes vijnë duke u rritur, arrin maksimumin tek silici, grupi i 4A, dhe më pas vihet re një rënje e pikave të shkrirjes, duke kaluar nga silici te fosfori, squfuri, klori, argoni. Po në lidhje me aktivitetin, duhet të theksojmë nga e majta në të djathtë të periodës, rrezja atomike vjen duke u zvogëluar. Me zvogëlimin e rrezjes atomike, zvoglohet aftësia për të dhënë elektrone. Si rjedhoi, dobësohen vetit metalike. Por, elektronegativiteti që është në përpjesim të shdrejt me rrezën, nga e majta në të djathtë të periodës vjen duke u rritur. Si rjedhoi, rritet aftësia për të marrë elektrone, pra rritet aktiviteti jo metalik. Atëherë, themi që duke kaluar nga grupi i para tek grupi i 8A, dobësohen fillimisht vetit metalike. Natriumi është një metal shumë aktiv. Pastaj vjen magnezi, që është më pak aktiv se sa natriumi, alumini, një metal më pak aktiv
se sa magnezi dhe forcohet aktiviteti jo metalik nga fosfori dhe deri tek klori. Mirë po duhet të theksojmë që kalimi nga metal në jo metal nuk bëhet për një herë. Elementët që ndodhen në mes të periodës, zakonisht ata që ndodhen në të dy anët e vijës zigzake, janë metaloide. Metaloidet kryesor janë bori, silici, germaniumi, arseniku, antimoni, teluri dhe poloniumi. Metaloidet shfaqin veti të ndërmjetme midis metaleve dhe jo metaleve. Në qoftë se metalet e përcjellin shumë mirë nxehtësinë dhe elektricitetin, jo metalet nuk e përcjellin. Metaloidet janë përcjellës të dobët. Atëherë, themi që kalohet nga metale me aktivitet të lartë tek silici që është një metaloid dhe më pas kalohet jo metale pak aktiv deri në jo metale shumë aktiv. Në lidhje me oksidet përkatës, me qënë se ndryshojnë vetit metalike dhe jo metalike, atëherë mund të themi, me dobësimin e vetive metalike, dobësohet karakteri bazik i oksidit, dhe me forcimin e vetive jo metalike, forcohet karakteri acid i oksidit. Atëherë mund të theksojmë që, oksidi i natriumit, me qënë se natriumi është një metal shumë aktiv, atëherë ai ka karakter bazik shumë të fort. Oksidi i magnezit është një oksid me karakter bazik. Oksidi i aluminit është një oksid me karakter amfoter, pra dobësohet karakteri bazik duke u shfaqur tani veti të ndërmjetme. Oksid amfoter do të thot oksid që sillet edhe si oksid bazik, edhe si oksid acid. Sillet si oksid bazik kur vepron me acidet dhe formon kriprat, sillet si oksid acid kur vepron me bazat dhe formon përsëri kripra. Oksidi fosforit është një oksid acid i dobët. Oksidi i squfrit është një oksid me karakter acid më të fort se sa e fosfori, deri tek acid shumë i fort që është oksidi i klorit. Formulat përkase duke marrë parasysh valencën maksimale.